Mirëmëngjes të dashur fëmijë. Sot në lëndën e gjuhës kemi temën sinonimet dhe antonimet. Po çfarë do të mësojmë? Nxënësi, nxënësja, dallon fjalët me kuptim të njëjtë ose të përafërt, dallon fjalët me kuptim të kundërt, krijon çifte fjalësh që janë sinonime, krijon çifte fjalësh që janë antonime, dallon fjalën që nuk është sinonime apo antonime me fjalën e dhënë, krijon fjalime sinonime apo antonime. Fjalët mund të grupohen sipas kuptimit të tyre. Disa fjalë kanë një kuptim, kurse disa fjalë të tjera kanë shumë kuptime. Fjalori shpjegon kuptimet e fjalëve. Sinonimet janë fjalë me kuptim të njëjtë ose afërsisht të njëjtë. Antonimet janë fjalë me kuptim të kundërt. Por ka dhe fjalë që kanë shumë kuptime. Dialektet e gjuhës shqipe janë dy: e gegërishtja dhe toskërishtja. Për çdo gjë, na ndihmon dhe shpjegon fjalori i gjuhës shqipe. Sinonimet mund të jenë emra: vajz, goc, çup, çik, cuc, e tjerë. Port, der. Sinonimet mund të jenë folje: dal, shkoj, fillon, nis. Mund të jenë mbiemra: i vjetër, i lasht, i bukur, i pashëm. Antonimet mund të jenë emra: nat, dit, drit, ersir. Mund të jenë folje: qesh, qan, ngjitem, zbres. Mbiemra: i shkathët, i ngathët, i bardh, i zi. Ndaj folje: mirë, keq, shumë, pak. Le të hapim librin në faqe 172 së bashku. Aty na kujton rregullin që janë sinonimet. Sinonimet janë fjalë me kuptim të njëjtë ose afërsisht të njëjtë. Djali thotë: apartamenti i ri i xhaxhait ka shumë dritë. Vajza thotë: po, është një shtëpi vërtet e këndshme. Dy personazhet flasin për të njëjtën gjë, por përdorin fjalë të ndryshme për apartament. Apartament dhe shtëpi. Këto dy fjalë që janë me kuptim të përafërsisht të njëjtë janë sinonime. Kujtoj, antonimet janë fjalë me kuptim të kundërt. Të kthehem majtas? Jo, djathtas. Dy personazhet shprehin fjalë majtas dhe djathtas, dy drejtime të kundërta. Pra, këto fjalë janë antonime. Le të shohim ushtrin numër 1. Janë dhënë 12 figura, 12 re, në secilën prej tyre është dhënë nga një fjalë. Le të gjejmë lidhjen për të e çdo fjalë me sinonimin e saj. Rrug, thes, automobil, udh, top, balkon, makinë, kone, qen, verandë, mësues, daskal. Provoni t'i lidhni vetë. Krahasoni lidhjen që keni bërë ju me lidhjen që ju propozoj unë. Rrug, udh, thes, torb, automobil, makin, kone, qen, dhaskal, mësues, balkon, verand. Mos harro, sinonimet kanë kuptim të njëjtë ose të përafërt. Shohim ushtrimin numër 2 në faqen 173. Shëno me kryqë fjallën që nuk është sinonime me fjallën e dhënë. Kapelë, kap, beret, kusi. Pa tjetër që e kuptua që fjalla kusi nuk ka lidhje me kapelën, kusi është një enë. Çantë, qimento, shport, bors. Atëherë ku do e vendosim kryqin? Tek fjalla qimento, që është material ndërtimi. Tapet, qilim, rrugic, qylaf. Kryqin e vendosim te fjalla qylaf. Lamp, poq, lak, ndriques. Pa tjetër që lakut i vendosim kryq. Shohim ushtrimin numër 3. Shkruaj fjalët sinonime të fjalëve të dhëna në grupet e mëposhme. Pra, fjalë që janë të njëjta ose afërsisht të njëjta. Emra, mbiemra, folje ndaj folje. Komshi, fqin, gjel, këndes. Kok, krye. Adhe, mëmëdhe. Trim, guximtar. Kaloj.
kapërcej. A mundeni të gjeni fjalët e tjera ju? Shpresoj që po, dhe t'i plotësoni me laps në libër. Shënu me krysh. Fjalën. Shënu me sakt fjalën që është antonime me fjalën e dhënë. Kujdes, antonime e kundërt. E thjesht. Një gjë që është e thjesht, e kundërta, është e qartë, e ndërlikuar apo thelbësore. E kundërta e fjalës e thjesht është e ndërlikuar. Verë. Të kundërtën e fjalës verë, antonimi, dimër. Ngrihem, zbulojeni vetë. Afër, edhe këtu, e zbuloni të kundërtën e fjalës afër, antonimin e saj, vetë. Shohim ushtrimin tjetër. Shkruaj fjalët, antonime të fjalëve të dhëna në grupet e mëposhtme. Fitore, humbje. Hap mbyll. Trim, frikacak. Plot, bosh. Gjeni të tjerat vetë. Zbulojni dhe shkruani me laps në fletore. Detyr shtëpie, pasi të keni plotësuar fletën e librit të gjuhës faqe 173, në fletoren e shtëpis ushtrimin 6 dhe 7, i cili kërkon që të krijoni fjali me sinonimet ushtrimi 6 dhe 7 antonime. Nëse do të pasurosh mendjen dhe të bëhesh i ditur, lexo sa më shumë libra. Faleminderit për sot.